Derim Sat Nür ekskluzive kemi qenë fokusum në HTML edhe CSS dhe kemi përmend format ndryshme të kreimit të layoutave në HTML, kemi thonë gjithashtu qysh prej fillimit që browseri janë tri gjuhë cilat i një dhe i përkra në këtë akronimin www, World Wide Web. Ajo që derim sot, ato dyja në fakt që derim sot jemi marrë, ka qenë HTML-i dhe CSS-i. Njëra, kemi thonë, përdoret për krimin e layoutave dhe strukturave, HTML-i specifikisht, nërkasht tjetra, CSS-i për pozicionimet elementeve, stileve, aplikimin e stileve të ndryshme, dhe më thonë, ato që nga herë shuj një rrë satiristike shminga. Dhe gjuha e tret, e që akoma nuk kem pas rastin me pa, për sot do të futem në të, është JavaScript. Këto trija e bëjnë atë farë triumviratën e teknologjive që mundësojnë krimin e webfaqeve. JavaScript i bing një ma programmatic-like, dhe më thonë, quhë programatike e mirë fillt, për dalim për këtën e tjereve që gjithashtu njën si gjuhë programuse, por nuk i mungon disa tipare karakteristika që i kanë gjuhët programuse. Prandaj tash të dalim në një mindset a little bit different, pak më ndryshë se që e mësu me e pa për këto 7 ditet e kalume. Në HTML and CSS do të futemi në JavaScript, e që JavaScripti ekstenzionin e file-it, që shqipni kemi tri lloje dhe i thash http.html.css dhe .js, por neve së pari në home, në index.html tonin, dhe të shofim si mundi me JavaScriptin me involvu në faqe, edhe këtu kemi dy mënyra, tri mënyra në rastet caktume, në gjashëm si që kishim edhe me CSS-in prej orës o përfshirjes e CSS-in në faqe në cirkuitot. Këmë thonë kishim inline CSS, pastaj embedded dhe pastaj një external. Edhe JavaScriptin në gjashëm kemi mundësi me e bo në tri formate. Ajo që duhemi me njohët nështë pak histori për JavaScriptin është që është prej gjuhëve të hershme, në thonë autori saj që vëtë Brendan Eich, dhe një herë dhe ka zhvillu gjuhën deri sa ka qenë të punu tek Netscape, një prej browserave të parë. Këti nëse keni ndi Netscape nëse jo. Netscape Browser, Netscape Navigator, ka pasem në gjithashtu, një prej rivalve kryesor të Internet Explorerit në vitet e 90-tave të hershme, është në 1994-tën. Ma nuk ekziston si browser, sepse Microsofti me Internet Explorerin e ka pas mujtë, por që është më rëndësia që Brandoni pas që ka punu në Netscape, Netscape një farë mënyrë është edhe pioniri i shkakut prapa JavaScriptit, e pas taj edhe pas Brandoni është bashkëthime gu si Mozilla Foundation, Mozilla në dimi gjithë, kompanija që zhvillon Firefoxin, një prej browserve alternativ, e qithashtu me fokus në privacy, data privacy, në rrujtjen e privacitetit të përdoruesve të saj, me aplikacion në desktop and mobile gjithashtu, por që përkundër hapit të shpejt që ka pas të rritjes në ardhjën skenë të Google Chrome-it, Firefoxit i ka ra momentumin, edhe tash është momentumin i treti po më duket në rënditje. Suportohen natyrisht në këto tri gjumë, i shto browser që e përdorim, i ka të përdorushme i puna i përkrah në brenda vetë vetës, dhe sot përflasim me një kohë kur atë që në lartë është zhvillimi i teknologjisë edhe i browserve, sa që edhe featuresat ma modern që më dikua se cilja për këtyre teknologjive, mund të themi në mas të madhe janë të implementushme dhe të përkrahona prej se cilit browser. Këllë, me të mëme që mjaftan që e si hyrje, nëse do në me lezu histori ma tutje për JavaScriptin, be my guest. Ok, neve përshofim të ashtë dy mënyra së pari, edhe për tretëm do të flasim në varsisht prej rrethanave, sepse nuk është standard, sikur që ishte inline i style-it, ajo ishte inline, mi thonë, ju kujtohet të patëm përdojrë style-it,
Não querem deixar que eles chamam-nos meio que um script para mexer o JavaScript, por isso que já não gosto forte. É para os dados mesmo mexer o JavaScript Coden. Se estamos aos Juhu em Mirfield programmosa, não gosto de curto isto CSS. Chamo-me a todo determinado far curly braces. Branda de blog, chamo-me para me apertar com. Branda que saia a pedir, me apertar com o disab CSS properties. Branda aí con e format, acho que estou chovendo, estás-me na tutia. Por. Na po fokusohemi në dy mënyra që është mundë me involvu JavaScript në kod. Këtë script tagun e keni pa, dhe kjo është kanali ju nëse si e involvojmë në faqen tonë një JavaScript të jashtëm. Do të kemë përdorë JavaScriptin e Bootstrapit, por nuk është i vetëmi, normalisht më do të mundu me shkru edhe JavaScript që në përket neve. Përndaj, script tagu është njona prej këtyre embedded me i shuit JavaScriptit në browser, më thënë hapët në script edhe mbyllit në script është dhe gjithë që është brenda kësa e apsire prej browserit interpretuar si JavaScript kod, ose tenton të interpretuar si JavaScript kod, nëse sintaksisht është në regull. Një diferencë që nështë a këshpërybi me plejt me përmentu, në verzionit para HTML5-shit, ka që ndasht me i thënë typing text JavaScript, për me specifiku diferencën që skripta në brendësi të këti tagu ka me qenë JavaScript. Arsyeja për këtë është sepse në para 15 vitesh, 10-15 vitesh, ka pas edhe një gjuhë tjetër alternative të fuqizuar prej Microsoftit, e quajtur VBScript, e që ajo është shuhe dhe nuk ka më rivalitet praktikisht në aspektin e front-endit përsa i përket JavaScriptit, prandaj në HTML5 është free dhe lexohet në rregull, edhe nëse se përmendim atributin type me text slash JavaScript. Karakteristika e JavaScriptit si scripting language për client side, do të thonë është gjuhë e cila lexohet në client side në parim, gjuhë që targeton pjesën e browserit, do të thonë environment i operating systemi që JavaScriptin e ekzekuton, është vetë hapësira e browserit, prandaj browseri është vetë si ta quaj fuqizuesi që e bën të mundshme me marrë JavaScriptin dhe marrë në skenë. Është gjuhë skriptuese ndryshe quhet. Ai domethënë skripta interpretohet prej një farë maskine që e ka browserin vetvete. Pa to, kishme qenë vetë thjesht plain text. Po nuk është hapësira dhe environmenti i vetëm, tash po flasim, sidomos në këto 5 vitet e fundit. Për shkak që evoluimi i JavaScriptit si që ka qenë jashtëzakonshëm, kështu enorm, dhe tash e gjejmë në për aplikime të fushave të ndryshme, tu i përfshin webin si targeti i parë që ka qenë i saj, e tash edhe në mobile development mund me bo aplikacione për mobile me JavaScript, si dhe desktop applications. Për ironi të rastit, edhe visual code që përdorim në këtu, është fuqizuar prej një engjine që ka emrin Electron, e cila është e merr JavaScriptin dhe e shndron në kod të sistemit operativ për kac, prandaj mundesh me bëu aplikacione në desktop. Do të thonë kjo që po shohim na këtu, është fuqizuar prej një engjine të WebKit-it dhe bashkë me këtë Electronin rrin që JavaScriptin me transformon në një desktop application fully fleshed pa limite. Perfekt. Do të thonë nëse kishim me mësu tash, e kishim me pas një rekomandim që më i ju dhonë, është konsideroheni, nëse natyrisht veç e gjeni elementin e tërheqjes drejt gjuhës, mund të ketë disa arsye, ose gudjone, sintaksa, aplikueshmëria e të ngjashme, që për aplikueshmërinë mendoj, nuk mundna me përmend një gjuhë tjetër ma të përshtatshme për me qenë general purpose programming language, si i thonë, se sa JavaScriptin në këtë kohë kur po flasim. Do të thonë, aq wide është range-i i aplikueshmërisë sa që më nuk izolohemi vetëm në ekzekutimin e JavaScriptit në front-end, në klient, në browser. Mirë po e gjejmë edhe në kryimin e back-end aplikacioneve përmes platformës së quajtur Node.js. Pastaj në mobile development of applications, që thamë përmes librarive të ndryshme, si që janë React Native, për shembull, një prej tyre. E nëse vazhdoni me pas një karrierë, jo vetëm si front-endash, po edhe me pa veten në arena tjera të mobile app development, edhe back-endit, pse jo me Node.js, Express.js, e framework atjerë ekzistues,
Mendoj që me JavaScript në kishë me pas një shansë të mirë për me pas një karrierë bujshme, po natyrisht tu ju zhytë mirë fjellë gjuhës, po flasim se për gjanat që kryesisht miremi në zhvillimin e faqeve me JavaScript janë si përfarsore, ka dhe pak ma komplekse, por kryesisht janë si përfarsore. E nëse gjuha kapët mirë, ashtu i njef quirks të lashet që i ka mërë nda vetit, e kupton mirë fjellë environmentin në cilin eksekutohet, mendoj që është një përzgjedhje e duhun për me pas një karrierë të suksesshme në këtë kohë kur JavaScript është një prej top gjuhëve. Kjo ishte një rundown për disa prej karakteristikave të gjuhës. Për duhemi natyrisht tam për me ekzekutu skriptën si till, duhemi me eftu në faqen tonë. Ja, jo është duke thirrë tagun script. Deri më sot kemi folur për tagët e linkut apo styleve në formatin e embedded style sheets. Tash po kalojmë në hapin tjetër, e që është JavaScript, dhe këtu pastaj mundem me thoni var name edhe kujtime zdrej. Okay. Kjo është verzioni ma i thjesht i një skripte, që po bëjmë këtë rast, po inicializojmë një variabel, në fakt po e deklarojmë dhe pastaj po inicializojmë. Që këtu kemi i thash pse i mungon, pse nuk më i quajt plotësisht që programuese CSS-in HTML-in, është pikrisht një për arsye, në është për shkak të mungesës së variablave si koncepti fundamental i çdo gjuhë programuese. Ndërkësh në JavaScript veç futemi në atë ambient, në atë terren ku kemi më ballafaqume nga këto tipare me këto veçori. Cool. Unë nuk po duam të shkruaj në këtë embedded scriptën më shumë kod. Do me fol për dy gjana tjera dhe pastaj me kalu tek file-e që i kam quajtur script.js, i kam pas përgatitur më vonë me lan si ashtu jetim derisa të ka ardhur ky momenti që është dita e sotme. Çfarë do të thonë është që vendi ku realisht duhet të u vendos JavaScripti është pjesa e headit, typically sikur style, për shkak se këtu kemi external sources, gjithçka që thrasim për jashtë ose ato që i kemi embedded në fakt, për shkak se scripti edhe ku kemi style-i nuk kanë measure, nuk janë elemente të cilat krijojnë box modelin, për to nuk ekziston. Nuk mundesh më thon border e padding e margin këtu në dy elementeve, për to nuk vlen. Prandaj këto elemente vendosen në head, në parim. Mirë po, për shkak që JavaScripti, më në shumica e faqeve, kur kemë folë për dy metodat, dy approachet e kryimit të faqeve, kemë thonë jona është progressive enhancement, nërkash tjetëra është graceful degradation. E tash, kur flasim për graceful degradation, në parim, varsisht prej llojit të faqes që kemi ndërtuar normalisht, në disa raste obligohesh për shkak të zhanrit të funksionalitetit që ki implementu, por nëse o një faqe tipike, si kur kjo që po ndërtojmë ne, dhe me thonë brochureware, website që quhet ashtu informative me përmbajtje, dëshira jonë këshme qenë mos me privu vizitorin për i shfrytëzimit të faqës në munges të JavaScriptit. Dhe me thonë në parim, funksionaliteti duhet me qenë i plot pa JavaScript në nështë në faqen që nuk është ndërtume në ekskluzivisht në JavaScript, që është një koncept tjetër i quajtur SPAs, apo Single Page Applications, të cilat bëhen në mënyrë ekskluzive me JavaScript, natyrisht në përmbajtje kanë HTML CSS, por ekzekutimi i faqes iniciohet prej JavaScriptit dhe gjithçka. Në ato raste s'mundesh me evitu. Në raste tjera të faqeve tipike, JavaScripti duhet mos me pengu leximin e faqes. E ne kemi thënë që kur të fillon më renderu DOMI, Document Object Modeli në browser, fillon duke i gjetë elementet nga lart poshtë. Prandaj edhe leximi i fajlave dhe resurseve të jashtme do të bëj fillimisht brenda kësaj çfarë do të shoh që kemi brenda headit. Prandaj për të mos e pengu renderimin e plot të faqes për shkak të një JavaScripti që vesh ndoshta diku shton një funksionalitet ose ofron një ekstra interaksion për vizitorin me faqen tonë, rekomandimi është që mos me i vendos në head, përkundër se ky është vendi i tyre. Mirë po, gjithçka që ka të bëjë me script, me e zhvendos nga headi dhe me e vendos në rreshtin mu para se mu përmbyll body. Dhe që kjo është hapësira ku do duhem me e vendos na. Në me thonë, se kemi me përfshi JavaScripta, para se mu mbyll body elementi, është vendi ku i vendosim skripta tona, shkak që kjo ka një size, ka një masi që kjo bootstrapit, pastaj në orën, pjesën e dytë të orës, kemi përmend jQuery-n, e cila duhet mi paraprinj këtu para bootstrapit, sa tam kjo është në varet në jQuery, si librari, funksionalitet, pandaj jQuery-n duhet me thirë këtu,
mund të kemi ku diun edhe fajla tjera, librari tjera të JavaScript-it që kemi përdorur për çfarëdo arsye në faqen tonë. E gjitha këto they add up, shtojnë kohën e leximit të plot faqes. Prandaj, çka është supozimi që nëse deri këtu renderohet faqja në rregull, edhe në mungesë të JavaScript-it, vizitori ka me pas mundësi me e pa pjesën tjetër të faqes. Në momentin që vjen funksionaliteti, atyre ekzekutohet edhe skripta për kitazi. Dhe kjo është njëna prej arsye, do të thonë mos me pengimi i renderimit në sajt të downloadit, se mund të rritet ky fajl, për shembull, më bëu kujtë 1 megabajt, 2 megabajt. Nëse mërzgjërat ishin në të njëjtin fajl, 2-3 librari, atëherë mund të mështuat edhe në më shumë megabajt ndoshta. Prandaj kjo është një prej shkaqeve, shkaku i dytë është që në shumicën e rasteve ekzekutimi i JavaScriptit më pret me u kompletuar ajo që quhet on document ready. Do të thonë është një state, një event e dokumentit që browseri okay, events janë që është më spiegu këto events. Events janë ngjarje të cilat ndodhin në një moment, browseri si klienti ku po ekzekutohet komplet aplikacioni, ja çon një sinjal me thonë okay, ndodhe kjo dhe pastaj kodi ynë ekzekutohet konform atij eventit. Do të thonë neve mund me bëu hook. Event hooking është koncept i subscriber listener patternit, po flasim për programim pak më kompleks tash. Është një lloj observer pattern që një observues, siç është kodi jon në këtë rast, pret me ndodhë një observant, dikush që lëshon një event, çdo. Prandaj na kapemi në event, a kemi ose me bëni paralele pak banale ndoshta me jetën e përditshme të na dhe me Facebookun. Sa herë ndodh një ngjarje politike, një debat televiziv, është një event. Pas eventit, kthehesh Facebook-ti edhe je bombarduar me opinionist kulturu që kanë një opinion për secilin, për ku diun e paraqitjen e një figure publike në televizor ose çfarë fore lëshoi të prezantoj. Nuk, kjo është typically event driven development që quhet ndryshe në web. Prandaj siç reagojmë, jemi reaktiv ndaj ndodhive vendore këtu me statusin Facebook, ngjashëm edhe kodi ynë mundet me u kap në një event, e që njënë për ty në është document ready, që është gjendja kur dokumenti është gatshëm, është renderu deri këtu dhe pastaj faqja është vëmënoj na aty kyçemi, kapem e të qaj document ready në mënyrë që e kemi si garantus që çdo element paraprakisht është renderu në plotni. Prandaj çfarë do të thotë që është skripta jon, brendësitë e JavaScript-it që mvaret ose i referencohet elementeve të caktuara brenda DOM-it, atëherë e dim sakt që në atë event veç është e gatshme, është gjendet aty. Keni pa në ai rast kur e keni në ashta internetin më nga dalt ose ku di në ai shkak tjetër që mund të jetë ose faili, një faili fotografisë që kanë fut 5 megabajt, nuk e kanë optimizuar. Pjesa e poshtme e faqes është e bardhë. Më thonë deri këtu ndal, është u sjell aty ajo rrota e refreshit. E pjesa tjetër akoma nuk është shfaq, është typical use case kur nuk është document ready, nuk është kompletuar. Prandaj vendosja e JavaScript-it në head nuk e lejon këtë garanti në parim. Me jQuery kemi një mundësi që ofrojmë këto, edhe me JavaScript me Pure në fakt kemi mundësi që me bo. Por që për këto dy arsye kryesisht, rekomandimi është me i vendosë në budget. Më thonë njona ke më siguru që mos me pengu leximin e faqes, dhe dyta nuk siguru që ekzistojnë elementet të cilat veç ma janë renderu të plota. Më thonë këtë pjesë kur ekzekutojnë kodin, nuk kemi nevoj me kontrolu a është gati dokumenti, se konstatim që me qenë se janë renderu këto, atër veç jemi gati parimisht, por neve normalisht i marim masat për më siguru, se nuk e dim kodin ton, a kam e shpërzu dikush brenda të para bodit, apo kam e vendosë në head. Cool. E atër, me qenë se veç që përmendëm këto, kjo është embedded formati i JavaScriptit. Tash këtë nuk dhe ta përdori une, sepse vë du me shku në një file eksternal dhe na e kem quajt JavaScript, script.js. Andaj dhe ta involvojmë atë filen dhe këto për hje kem pithemi prop script, ose në fakt vesh për editojmë. Temi këshu, edhe shtu kemi një sërët së attributes për shifni, shkojmë tek direktoria js slash script.js. Dhe shdo gjo që kem me shkru tash, kem me shku tek script.js, që është file jonë ku kemi me vendos kodin. Okej. Okay. Më thonë, qëllimi i JavaScript-it si gjuhë është me i shtu interaktivitet faqës. Qa është me shtu interaktivitet, sikur të kërasti Bootstrap, nëse ju kujtohet Bootstrap model, e patëm përmendiku, kur kem folë së pari për Bootstrap-in, që kjo funksionalitet për shumë launch model, për me u hapsi e tilë,
duhet domosdoshmërisht me mbështet në JavaScript, për shkak që këtë trigger, me bo fire, që do që thamë, që të klikin, nuk është aftë me menagju as HTML, as CSS-i. Në thëmë, na duhet njeve një extra hand për me i bo gjonat lively, mi u dhonë gjallni. Në parim nga web design, me HTML, CSS, kryojmë një faqe që është, ta qëjë kushtimisht, e vdekën. Në thëmë, është veprimi jonë që mundet me navigu diçka, por këto në vetë vete nuk ekzekutojnë, nuk bëjnë veprime. Nëse klikojmë në një about, na dërgon tek about, do të thonë na i paraprim me një interaction, një elementi për me mujt me ndodh diçka. JavaScripti është e pavarur, JavaScripti mund në vetvete me ekzekutu kode, me ekzekutu lëvizje, për shembull, ku dione keni vrejt do faqe të reja, ndoshta kur shkon për me mshu x-it, sipër, si vjen te pjesa e fillimit të faqes, të hapet ashtu një pop-up që ta lypi miellin për ndonjë newsletter, për ndonjë gjë, si marketing trick. Do thonë, këtë interaktivitet nuk mundet me menaxhu HTML as CSS-i. Me qenë se thamë është gjuhë e mirë fillë programuse, thamë kemi karakteristiket që i përkasin gjuhë e programuse. Për shembol, var, të shumë greeting, I don't know, e edhe pëtemi hello world, që është programi standard, historikisht, i demonstrimit të bazamentit të një gjuhë programuse. Kjo var është JavaScript keyword, greeting është emërtimi që ja japim na variablës, dhe barazimi quhet assignment operator, nuk është barazim i barazimit matematikor që kontrollon a është greeting e barabartë me hello world-in, ato marrin një trajt slightly different, i do të shohim edhe ato më gjatë. Dhe në anën e djathtë, çka vjen pas barazimit, konstatohet që është vlera e cila kam u vendosur në këtë far greeting. The semicolon, pikpresja në fund, është opsionale në disa raste, obligative në disa tjera. Kur bëhet obligative është kur do me pas një var name John, I don't know. Okej, okay? Domethënë kur do me dha që çtu po terminohet kjo e po vazhdoj me një resht me bë shumë ekzekutime, është obligative me përmend një semicolon. Përndryshe nëse secilin statement e vendosim në resht një ri, nuk ka nevojë me përmend semicolon. Rekomandimi i Mozilla Developer Networkit edhe i imi dhe mendoj që është bërë trend viteve të fundit në JavaScript, ma parë s'ka qenë, është që me përdorë semicolonin në fund të një statementit kër e terminon. Okej, okay, më thënë, vare si keyword është mënyra se si e deklarojmë, që kjo është deklarimi, edhe inicializojmë një variabel. E mundshme, edhe variabla mundet më deklaru, po pa qene inicializume, e ato mundet me e boksisoj, më thënë, këtë rastve që kemi deklaru, variablen, nëse këshemi thonë qëto greeting me e thyrë, tash rezultatet për me i testu të JavaScriptit, po flasim jemi të ekzekutu në browser, tan kohën, prandaj hapësira që se kemë përdor dhe vim sot, po ku mundemi me i pa rezultatin e JavaScriptit, është developer tools, normalisht, hapësira jonë e preferuar, dhe tabi i dytë që përshkruan console, okay? Çdo gjë e JavaScriptit ka më pas rezultat këtu nëse i themi na medal këtu normalisht. Parim qëtu e kemi një error, për shkak që po ankohet Bootstrap-i që po unë në varna në jQuery e na do të shohim në pjesën e dytë të ligjëratës së sotme me përfshin jQuery-n për me evitu këtë problem të Bootstrap-it. Do thonë, për me i pa rezultatet në konsol, duhemi me i thonë më u shfaq këtu. Ka dy mënyra që mund me e pa përmbajtjen e një variable. Njëna që është goxha e famshme në shembuj, është me thonë alert, edhe me shfaqtu, alerti që abon e hap një pop-up në dritarën e browserit e të regon për rezultatin e saj. Si këmi thonë në refresh, ja që kjo që përna shfaqet këtu, me thonë është një alert si funksioni JavaScript i përmes që gjithë mund me shfaqt dona një pop-up dritare në browser pa unë varë në Bootstrap, normalisht kjo është pjesë integrume e këti browserit. Dhe që përshofim neve, një prej rezultatit që e ka të greeting variable e jonë është undefined. Undefined është një prej tipeve donave të JavaScriptit që njihet kur don me testu një vlerë e cila është deklaruar, më shpoflasim, por nuk është e inicializuar. Do të thonë, meqense variabla greeting s'ka vlerë, është undefined. Çfarë mund të bëna është me i thonë greeting tash me inicializu poshtë. Okej? Okay? Do të thonë, variabla mundet më u deklaru edhe jo më inicializu më një herë, ka raste kur e bëjmë gjë të tillë, por nëse e bëjmë edhe në vend, është fine, edhe nëse mund të bëjmë më vonë, është fine gjithashtu. Dhe tash alerti e dhe më nga dhe një rezultat tjetër. Hajde, u bëku faqa këtu. Nuk e di që ka për qërë jem.
Ja ku na doli, hello world, tash apo, se i kemi dhonë lirën variables. Ok, dhe u hapë. Alertin në development nuk mendoj që është e shëndetshme me përdor, prandaj me qënë se përmendëm konsolën, sa ajo farë nevoja për me kliku butonin e blokimi i faqës që ndodhë, nuk është very very friendly. Mënyra si e testojmë na këtë, kryesisht kur jemi të bëjë JavaScript development, tash është konsol tabi, dhe këtu kemi thonë konsol.log, e që kam në shfaqë rezultatin në këtë rrishtin e fundit. Refresh, ja ku na doli hello world janë. Në thëmë për me testu JavaScriptin, mundem me thonë edhe këtu, var surname do, okej, okay, patëm anë name in John, surname, e tash mundem me thonë surname, ja ku na del doj, po është me njerë që përshivet. Ja ku mundem me palit, arritim pa këtë, edhe pak, yes. Në thëmë, var surname, arbat me do, edhe surname, ja ku na e për rezultatin si string, do. Në thënë, këtu mundem me testu me shkru drejt JavaScript, pa pas nevoj për një file, nëse vështë dhe me testu diçka në mënyrë shumë, shumë të shpejt. Okej. Okay. Varri është njona prej mënyrave në ESE 2015, që tash ECMAScript 6 i ndryshe që njët, verzioni 2015 i JavaScriptit, ka prezentu disa keyword atri për me deklaru variablet, e që është mënyra e duhur për me jemërtu për mëri një prefiksu në faktash. Ajo është të shfryzu një keyword tjetër që quat let. Do të thënë let name edhe Arpenita. Okay. Leti ka një slight difference prej varrit. Varri është historikisht ajo që ka ekzistuar tamkohon, është available akoma, por sikur kishim me përdor për shembull PHP Stormin ose Web Stormin, tek varri kishim ja dhënë ashtu një vi të përshkallu me nër, e kur shkon sipër me mouse tregon që je të përdorur në mënyrë që është tu hjek për përdorimit ose që s'është e rekomandueshme, me thonë, nështë ajo tu hjek për përdorimit se kishme prish shumë kode ekzistuese të JavaScriptit, por tu rekomandimi është me përdor latin për shkak që ka një farë lexical dhe scope që i thënë. Ajo është pak ma komplekse, s'pë du me mju friksu për andej. Me di diferencën është që njëtin qëllime kanë që dyja për me inicializu një variabel, me dalimin e vetëm që kjo e respekton skopin në cilën gjendet. E skopi është hapësira ku variablet janë definuar dhe sa ka qasje, a mundet mi qasë për jashtë të skopit apo mrenda skopit. Kjo është për nëjë klas tjetër të qajo Advanced JavaScripti, ose kështu Dedicated JavaScript course, kur të bëjmë kismet. Okej, okay, dhe formati i tretë i deklarimit të inicializimit variable është me përdor const, e që këtu këshime pas nështë ta një konstante, e historikisht është ajo mi thonë pi 3.14. Okay. Konsti, për dallim prej këtyre dy të parave, në momentin që inicializohet diçka si konstante, konstanta vallë është e pandryshueshme, praktikisht nëse provojmë të thonë pi 3.15, okay. Atëherë këtu kishim complain JavaScript-in me thonë jo, më fal, s'mund të shkruaj sepse konstanta shkruaj ku bashkon assignment to constant variable, errori nuk mundesh me rri assign rata edhe një herë, pse se është rezervu vlera, do të thonë bëhet e mbyllet kjo më si variable, si box. Variabla mendoje si një lloj kutije, si një lloj mbajtëse, që në një moment caktuar mund të ketë një vlerë tjetër, në një moment mund të ketë një vlerë tjetër. Për shembull, name-i dikur ma vonë me pas një emër tjetër komplet. Jane, i themi. Okej. Okay. Do të thonë është fine, nuk ka kur fare ankese, pse variablat janë të mundshme për mua rideklaru, me mua riinicializu, jo mua rideklaru. Në moment në vazhqen se thamë mua rideklaru, e vërteta për dallimit të varit edhe të letit, është që letin për varin, s'pari, mund është me i thonë var greeting hello people, dhe që kjo është plotësisht fine nëse përdorim var, e që kishme qenë, përmënoj, është jo e natyrshme, sepse asë një gjuhë programuse tjetër, në është në një kom, mështë japë, ashtu deklarim generik, por në JavaScript mund është me i thonë var greeting për s'dyti edhe funksionon fine. E që është jo në regull praktikisht, për shkak që do të duaj mu anku që e ke deklaru njerë, s'ki nevoj me bo edhe njerë tjetër, do është nonsens. Prandaj, leti, si introduction i ESE 6-it, e eviton një problem t'il. Nëse këshmë dash me i thonë edhe njerë këtu let name, këshmë mu anku, nërka shkënira, është në regull. Let's see, ja kemi. Identifier name has already been declared, në rreshtin nëmër 6. Më thonë, letin, po provoj me e bo edhe njerë rrisht, po ankuot, compiler i browserit të JavaScriptit, sepse veç e kemi bo njerë. Mundim me i reinicializu vlerën, natyrisht mi dhoni vlerë 3, por jo me i rideklaru. Okay? Ndërka shtu, su anku as pak. E kjo është një prej përmirësimeve që më tohët me i bo leti si keyword i ri në JavaScript, dhe shumica e kodeve moderne që shkrujmë në JavaScript është
të i përdor letë gjithka dhe jo varin, por për nevej ishte më nëndësi me njoftë që eksistojnë të trija si tila. Dhe konstantën e përmendëm, është konstantja, shprehia kryesisht në është kur deklironë vlerat të tipeve primitive të donave që quen, si që janë nështu e kemi një float, pësaj këtu e kemi një string, edhe mund me pas një integer, këtë mund me pas një numër tjetër, dhe ti themi let age 33, okay? JavaScript është gjithë dinamike, e me qenë së është dinamike, vetë compileri e merë vlerën e gjuhës, e din qëfar lojë tipit të dhënës është, për shumë si kërë këshemi thonë, a let's see, jepë në shfaqë këta, type of age, dhe mi thonë console, okay, console log, type of age number, okay, në mërë përna të regonë qëfar lojë tipit të dhënës e kemi të kjo variabel, edhe përna të jepë neve që është number, pësaj këtë nga kemi string, që shkonë me këto farë single quotes, a floaty me pikën e bëndalimi, dhe fundet kretë që në është takëshme pa për data type-ave, këtune primitive data type-ave të temi, është me thonë, këtune let is bigger, ok, let my vocals, ose my mother said, 5. Kjo është, kam e këtune rezultat, që kjo my mother said, këtë një true-false logic, logical comparison përbëjmë, a është, apo nuk është, edhe të is bigger, me testu vlerën, kam në aktuin eve një loj tjetër tipit donave, që është type of is bigger, ok, refresh, boolean, ok, boolean janë dy vlera, true ose false, në tonë edhezim, se edhe, është ndalën, si kur ajo farë, shtek, i poqit elektrik, kur edhezim rrimën, ndalën rrimën, ose ka, s'ka praktikisht. Ndaj, true ose false, dhe që naturisht, o, qëfarë të dhe që është maj malë se 5, prandaj këtu këshme qenë, true, nëse e kem type off-in, rezultati na jep neve true. Ok, otherwise, nëse këshme me bo në të vogër, këshme na thonë rezultatin false. Ok, në këto e në tipet primitive të donave në JavaScript, ka këto që e përdorëm, barazimin përshamë në këtë rast, edhe maj malë se, quen operator, dhe ka një varkë për operator është tjerë, që mundem i shfridzu në JavaScript, një është që e ka kjo not, exclamation marki, pësaj not barabart me, kësisoj njot barabart me një barazim apo me ty barazime, pastaj kemi ty barazime që janë për comparison, me të regua janë për njëta, edhe njën me 3 që të regona janë njëta dhe tipit njëtë, për shkak që nëse këshme i thonë në një rast tjetër, let's see, shumë dhe me demonstru këtë, e thonë r equal, ose is equal, dhe temi equal, ok, nëse përdorim një 5 këtu, a është e barabart me 5 këtu, në vlerë, qëto dyja janë të barabarta praktikisht, përshër që 5 shqipë për në gjallë në këtë 5 shqipë këndej. Mirë po, nëse është temë barazimin e tret, atër përdo të kjo shqipë që a janë në gjashme dhe a janë të tipit të njëjtë dhonave. E kjo këshme rezultu në false, përshka që 5 shqipë pa thojza, pa ato single quotes, është integer, number në fakt, ndërka që këndej jemi të folë për string. Përndaj shtu do dojmë që në këto janë, më thonë, disa prej primitive data type-ave që quen në quhet programuese. Ka dhe një tjetër data type që është ma kompleks, në fakt edhe 2 në JavaScript. Njëna është, me i thonë, numbers, ok, e ajo quhet array. Array merë formën e këtyne square brackets dhe brendësit vetën pranon një varkë elementesh të tipit caktum. Më tonë, nuk ka limit të qfar tipi jënë në JavaScript, me qenë se thamë që JavaScript është zhu dinamike, por neve mundi me vendosë të temi këtë jënë numbers në fakt, jemi të folë për një varkë, anaj po themi 11, 3, 22, 6, 7, 9, 9, 101. Okej, më këtu jemi të folë për një varkë elementesh në JavaScript, përndaj nuk është vetëm variabel që ka një vlerë, për variabel që ka një varkë vlerësh, dhe varkën e vlerëve për me iteru duhet me përdor në mekanizma tjerë të gjuhës programuese, e që quen lupa. Okay? Dhe e fundit krejt, si primitive data type, dhe si fakt jo primitive, po complex data type, më flasim tash, këtë e në dy lojështë, më flasim për një array, okay. është me i thonë një person, okay, dhe me këto dy klapat, curly braces, neve mund me konstruktu një objekt. Objektet kanë name, le themi, edhe po themi këtu, I don't know, Arjan,
Okay, një age për të treshi edhe mund me pas funksione tjera kështu më radhë, më thonë objektit për dalim për variableve, jenë ndryshe quen edhe në gjuhet e ndryshme programu, ose jo në JavaScript specifikisht, por quen edhe dictionaries ose hash tables për shkak që kanë formatin e key value, më thonë ka një key edhe një value. Nëse e thrasim me më poshtu console.log person.name, kjo kam në adhonë rezultatin e emrit që e ka ajo vlerë. Praktikisht dot notation që një ndryshe pik me pik i referencovëmi funksioneve, metodave që i ka objekti apo edhe propertisat parametrave. Refresh, ja ku na doli emri këtu poshtë. Do të thonë, kjo është objekti si as, data type tjetër kompleks, përshim object. Tjera të sipër, kemi të folë për primitive data types, okay, so we can more complex data types. Alright, dhe së fundi këtë që përdu me bona këtë crash course, crash lecture, mi thonë, ose crash intro në JavaScript, është funksionet, e funksionet duhemi me i definu, duke fillu me fjallin function, okay, dhe pasaj një emërtim, say hello, edhe në bjullin e saj. Mi thonë, në këtë format, funksionet i definojmë në JavaScript, prandaj keyword i paraprim function, emërtimi që i japim neve vetë dhe në fund krejt çfarëdo çoft që kam ekzekutuar bloki i funksioneve. Funksionet janë një mënyrë për të grupuar së bashku disa rreshta të kodit që mund të jenë ndërlidhur me njëra me tjetrën, në mënyrë që mos me i përsërit ato disa herë në vende të ndryshme gjatë skriptës, gjatë ekzekutimit të programit tonë. Neve e përdorim funksione si tillë, prandaj sa herë ta thrasim, kam në ekzekutuar çka do çoft që vendosim brenda këtyre curly braces. Një herë kjo krijon edhe një local function scope ashtu, që variablat internale, ato që definohen me let, janë internale dhe i përkasin këtij funksioni, prandaj jashtë nuk mundem ju çast si tilla, por vetëm brenda hapësirës së funksionit. Kjo është ajo scope-i, e që tash ju duhet pak një lloj shfletimi i materialeve edhe përvojë matutje për me kuptu pengesën ose dallimin që e ka JavaScript në formatin se si i trajton variablat ato specifikisht të emërtuar me var. Jo këto me let, për shkak leti provon me normalizu të ashoj skopin e variableve në JavaScript. Edhe në say hello, kështë mujt me këthy një funksion, e kur dhe me këthy vlerë, në fakt, du me përdor një keyword tjetër që e kemë një në return, kjo është këthimi i vlerës. Këthimi i vlerës në kupton me të adhon të i të mundsh me vlerën, e pasaj ti a e shfaq, a nuk e shfaq në konsol, ose diku tjetër, është problemi jitë. Otherwise, për me dash me e shfaq në konsol, të këshme i thonë console.log, edhe me e thirë drejt për zdrejti që kemi atë greeting në është, me e këtyr si vlerë, me thonë hello world. Se kemi thirë funksionin, normal, unë guta një hapa për para. Masi definuat funksionin, duhemi me e thirë, otherwise vetë vetë ju nuk thirë, një mënyrë që i thënë self-invoking function në JavaScript, në vëdhësh me abo të farë klapat në fund, por nëse këshme e thirë funksionin si tilë, kur e definon një funksion të një tipit tjetër, një funksion anonim, që është pak ma kompleks, neve për me e thirë këtë rezultatin e kësaj, dhe du me i thonë say hello, bashkë me parenthesis mja kalu si tila, për me në dalë një rezultat në konsol, dhe jako kemi pjesën e poshme të konsolës hello people. Dhe të ne kemi thirë variablin e outer scope-it, outer scope-i është gjithë që vjen në vijnë e parë. Dhe të ne, gjithë gjithë që ka jashtë akti në curly braceve, është në outer scope në parim. Por edhe si kur këshme e pasë një var, brenda funksionit me var definu me jo me let, automatikisht kishme e nëzjerë në outer scope, e që është ajo defekti, për që po flasim që leti synon me SG. Okej, nënaj, për si start ashtu vërë sa mu familiarizu pak me syntaxën, që kjo kishme qenë e mjaftushme për momentin, në mënyrë që me në edhon e një lehtësi shtes e mu kalu tek jQuery, me njofë me syntaxën e JavaScriptit, me qenë se jQuery është shkruar në JavaScript dhe disa për këtyne varrave, letrave, funksioneve që përshovim, andena janë të përdorshme në vazhdimësi. Prandaj na kemi me marrë librarinë në pjesën pas pauzës të ashtë orës dhe me përfshinë në dizajnin tonë, spari, për para bootstrapit, përshka kushtit që thamë se bootstrapi është i më varëm dhe renditja gjithashtu e ekzekutimit të fajlave, të elementeve dhe të leximit të resurseve determinon a është i qasëshëm një librari e caktuar apo jo, si kur kishim e kaluar skriptën tonë përpara me i thirrë funksionat që ekzistojnë në Bootstrap, për shembull modalin që e pa më ne, atë pop-up model, këtu nuk kishim e ekzistu,
Prandaj renditja ka po ashtu rëndësi. Gjashëm që kem thonë edhe tek e këtë style sheetet. Okay, hapi i parë që do të me bo, natyrisht është me shku tek faqja jQuery.com dhe me marë një verzion të jQuery. Verzioni aktual, kërpo flasim, është verzioni 3.5.0, që është ma i leshëm ashtu lightweight, për arsye se kanë hjek supportin për verzionet e hershme të Internet Explorerit. Do thonë jQuery është ma modern, e bën fajlin ma të vogël gjithashtu. Prandaj për me marrë na mundemi në mënyra të ndryshme, deri tani formatin që e kemi përdorur ose shprehin që e kemi bë është me i marrë prej një CDN-it, prej një Content Delivery Network, më thonë. Me i marrë prej tila, JavaScript kjo jQuery ka me qasë CDN-in e vetë, por ne po shohim më duket edhe Google Scripts e ka një jQuery, Google Scripts, jQuery Hosted Libraries, po. Në Google e ka një CDN të vetin, këtu i kemi disa prej librarive që i ofron, shifë edhe një Mo Tools ku përshun, ka qenë një prej rivalve të jQuery-t edhe prototypi, edhe Scriptakullës, në atë kohën e ekskluzivitetit kur ka ndalë në skenë të librari, jam në mundi me shfrizu prej këtu CDN-in, dhe përna duhet neve verzioni 3. Saj, shqipa e kopim rrishtin, themi copy, dhe përvendosim për para bootstrapit tanë, përshka që kjo dependency më varet në këtë. Tash nëse këthemi në browser, dhe duhej më ularguaj errore që e kishim në konzol, që kjo e kuqe ku pan kod bootstrapi, refresh, dhe e kemi pastër terenin në konzolë, sepse nuk ka më error, bootstrapi e ka gjithë dependency në vetë, është prezente, dhe ne mundemi ju qasë që i kuerit për mes një objekti që është që i kueri object, e për to, duheni me shishu dokumentacionin për me mësu, let's see, ku e kemi dokumentacionin, learn, documentation, I think here. Ok, më thënë, jQuery vjen out of the box me një varkë klasash, targeti kryesori saj është DOM manipulation, dhe më thënë manipulimi i DOM-it, kemë përmend që kur vim në browser edhe lezohet HTML file e jonë, kjo që përshofim këtu, janë vetë objektet, këto janë elemente më pastaj, nuk janë veç taga. Tagat janë derisa jemi të shkruaj kod, këto janë elemente që kanë cornice, kanë measurements, kanë width edhe height edhe padding edhe margin e kështu me radhë. E jQuery targetin kryesor e ka me përdor përmes një farë engine-s internal që quhet Sizzle, duket. Me përdor me bë DOM manipulation të referencu elementeve me karakteristika të njëjta që kemi referencu edhe në CSS. Prandaj hapi i parë dhe herë, kemi thirr jQuery-n dhe tash neve na jep çasin në jQuery objektin, i cili merr dy forma. Një mund të fillojë me fjalën jQuery, ok, si e till. Do kjo është një referencë e jQuery objektit ku e dimë na ç'po i referencohemi për një element caktuar ose me këtë dollar simbolin që është gjithashtu ekuivalent e asaj fjalës jQuery. Me këtë rast le të themi në design për dhe mjë referencu një, ku kemi faqen tonë, për dhe mjë referencu must headit, must headin e kemi me një ID, që po shifni, në gjashëm që shë kemë bëha identik se atë farë specificitetin në style sheet, edhe në jQuery mundë me shfrytëzu si string, të ja kalu një parametr jQuery objektit, me i thonë tarabën edhe must head, si soj e marim elementin, kemi referencë të element jonë. jQuery shabon, futët në DOM, në Document Object Model, e skenon për mes asaj Sizzle Engine-ës që është super super fast, super advanced, e skenon komplet dokument, HTML dokumentin edhe e gjem nëse ka një element që i përshtatet parametrave që i kem kalun, a që është me ID-n must have. Për me pa rezultatin, natyrisht pa me kemi console login, si vegla jon testuse, e që dhe nga dhe rezultatin në console-in tabin. Dhe ja ku nga dole një objekt që është must have, që përshifni, objektet në JavaScript kanë karakteristika, atribute, krejt të dana që përshime këtu. Disa për tyne janë atribute të tyne, disa janë tipare dhe veqori tjera. Prandaj me jQuery mundëm ju qasë në vekti objekti. Në verzionin pure të JavaScriptit, qëto këshë mujtë me bëhet në gjashmën, për shumë nëse dhe me rujt një let must have, për themi. Okay. Mundet me rujt në variabel, për këtë arsye përmendëm edhe sintaksën në pjesën e partë orës, që më e ditë me mujtë mjë referencu neve, mësë me përdorë gjithmonë këtë selektorin e njëjtë, në momente që e thirëm në variabel, pastaj më referencu me në pjesët tjera,
must have me variabël, qësoj edhe me i dhënë pika dhe qëfar dhe shof shërbime, edhe me metoda tjera me i kalu funksionit. Na mundemi me marrë që të qëtë farë Glossy and Creative Icons, më thënë jemi për me pa një ndryshim qysh me që jQuery ndikojmë këtë, më thënë kemi must heading, është specificiteti që përna duhet me ndjek në strukturë, brenda saj e kemi një H1, apo edhe një A, që kemi must head hë një A, e aja e ka Texting Creative and Glossy Icons. Prandaj me JavaScript kishë mujtë me i thonë këndej, ok, must headed, find, do është metode jQuery, që thot kërkota shtutje, ose një tjetër ekvivalente kur flasim për brenda ose referencën, i thonë children, ok, nëse dojmë me shku me traversu, qëtu që DOM traversal, që odhë me shku të indjek elementet dhe sa ta gjenë elementin e saktum. Ne për i themi find, një hëni, e brenda vetit e ka një a, që provëm nga gjithë që ato, nëse e ke gjithë, atëherë për i themi një text, është metodë që dashtu e që i query, jepja textin new title. Ok? Në thëmë, s'pare i referencim dokumentin e parë, duke përfshin këtë jQuery objektin, e përdorëm vetëm në për me aktivizu Sizzle engine-ën, në mënyrë që me na e dha neve referencen e kë objektit. E konfirmum që na e dha, pastaj me pik dot notation, që kur që folim parë zë tek syntaxat e kë objektit, apo me pik thëmë, person pick name, i qasëm një objekteve kur kanë key value, që farë name properties, e jo name properties, në korrigjim, por kur kanë key value, një key dhe që e bartë një vlerë. Me thëmë pithemi must head i gjenjëm brenda vetë vetës, kjo në më nuk futet edhe një prefillimi të domit, por tash më jemi të punu me këtë blok të kodit nëse veç është gjithë, dhe pithemi gjenjë një hëni, që e ka brenda vetët një a, okay, ose atë farë funksionin ma e madhese, kemi thëmë për me thëmë direct child, apo jo? Fëmi drejt për drejt i hënishë duhet me qenë aja, për me evitu selektimin e mundshëm të ndoj aje tjetër, dhe vësaj përthirë metodën text në jQuery për me akalu një vlerë 3. Metoda text nëse nuk ka parametrë, kishë me na e këtuj textin. Ja për shumë që në console log, console e kemi glossy and creative icons, pasë të për në gëtë, më thëna e murë textin e kësaj, për na e përsi rezultat. Nëse i kalim parametrë, kishë me adhon një new title. Ok, ja ku na doli new title e të sipër, që po e shifni. Dhe thënë, e ndryshum me JavaScript pa prek në HTML kod, që kjo është gjallënia ose interakcione që na jep JavaScripti me ndiku pa e modifiku HTML-in, po me ndiku për jashtë duke përdorë JavaScriptin, e në këtë rast jQuery. Veç për referencë, të njëjtën gjë, me jQuery që po inicializojmë, në JavaScript mundem me i thënë, ja, let, must head, document, okay, që është një objekt instancium prej engine-ës së browserit. Kemi dy objekte globale që i kemi available out of the box, njëna është window, dhe tjetra është document. Window i referencohet komplet dritarës, dhe më thënë tabit aktual që i kemi në browser të hapëm, përfshinje edhe këtë pjesën e titullit sipër, edhe favikonës, edhe ca elemente tjera që janë të prapaskena tjetë të fshevona. Dhe document referencohet ekskluzivisht dokumentit të HTML që është i lodiratën brenda kësaj window. Dyat janë objekte globale me cilat mund na me pas interakcion si pas nevojës. Okay. Me përmes dokumentit mund me përdor një query selector. Okay. E që është verzioni i ri i JavaScriptit që e supporton një gjatë tillë në HTML5 specifikisht, edhe mja kalu natyrisht strukturën e njëjtë query selector. Në rastet e ma hershme të JavaScriptit që nëse këshif shoni në i tutorial, kime pa get document, get element by ID në fakt. Ok, edhe mi thonë must head, kjo e lip krejt dokumentin për me e gjithë një dokument që është një element që e ka një ID që quatë must head, mirë po këtu nuk pja kalim të robën, të kë verzioni kalum me query selector, add document query selector, do me mja kalu të rabën, sepse kjo përdor selektorin e një si kur CSS-i, në dhe me atë farë specificitetin e caktum, dhe i temi must head. Ok, kjo kje një prej shembujve për qka jQuery në përdorim. Pastaj, mund kemi raste kur një diçka brenda faqës nuk përna pëlqem, e po dojmë momentin që lezohet faqja me fsheh përkohësisht, letë shojmë që kemi specificitetin të ikonat për shembul, social icons, ok? Letë temi në momentin që ikonat të zohet faqja, social icons përde me i fshi përkësisht. Të rebojmë një jQuery object me instanciu, i kemi një klas, shifënë pika edhe taraba, identik sikur në CSS.
them gjeni class for the social që e ka elementin vertical loop në class social icons, edhe për themi hide. Qa bënë kjo hide-i, në momentë që bëjmë refresh njëve, jep display none. Aty klasës, elementi që e ka gjetë në DOM, po jep property në display none. Dhe thënë një manipulim pështesë që mundëm i bo elementeve me jQuery. Ok, e kundër të eksaj ku i valentja, si kur diçka të këshme pas hide, atërishë mundëm me i thonë edhe show. Ok, një element tjetër, një metod tjetër nështë, me i bo është me i thonë fade out, e për këto që përshkruj në përmenç, normalisht duheni me artë në dokumentacion, le temi për fade out-in, specifikisht për kërkojmë, ja ku është fade out-i, si metod, përshkrimi është i detajshëm, parametrat që pranon funksionaliteti i saj, e kështë më radhë, dhe mundemi me apliku neve vlera, një kalu vlera që specifikon se si ka mendohet këj fade out-i. Fade out-i në fakt që a bon, se temi në faqe, opacitetin, kishë mi adhon të e bo fade ashtu gradualisht, për një kohë caktume, dhe më thëmë duke ja ullë opacitetin e dokumentit, dhe sa në fund dhe bënë krejt display none. Okay? Për këtë me kuptu, duke me shqyshu normalisht qajnë parametrat që përmën, për shumë, ka një duration, edhe një complete, që është uncomplete eventi, ku ndodhë, ka ndodhë diqka, atyre, ku në krytë këj operacion një fade outit, që ka përdo me bëhë diqka tjetër. Okay, na mëj me thonë element completely hidden, për shumë, ose fade out, fade out, dhe shka edhe një kërkes tjetër, sepse kodi po në ekzekutohet shumë shpejt, ja shkoj fade out-i, e ba? Edhe një refresh, 1, 2, 3, 4, 5, për 2 sekonda po në evoluohet kodi. Nëse do me bo kësi loj interakcioni, animacion është duhet s'kla, me këto metodat e jQuery-t kemi shumë letësi. Edhe parametri i dytë që thamë është mi kalu një funksion anonim, i cili po ekzekutohet on complete, edhe shtu vitemi është console, ose vitemi një alert në këtë rast, alert element completely hidden. Shkëtë me në hapë masit kryet operacion i fade outit, me në hapë një pop-up në dritare të browserit, me në tregu si dëshmi. Ate, 1, 2, 3, do, ja ku në doli element completely hidden. Në më thonë është event që ndodhë pasit ketë në gjahë një dukuri. Kjo ke me shkru jQuery në listën e skopit. Thashtë të diferenca ku folën për pozicionimin e skriptave, kur jemi në fund, këtu jemi rahat se edhim që deri këtu kur ka ardhë koha për më ulezu kjo skripta jonë, elementet veç që janë renderu me gjas, por për të sigurue që për një me është mbyllë kjo renderimi që ajo document ready gjendja që thamë, domi në jQuery me vrapirat në një handler, që është që këfar eventi, që i thotë që që kretë këtë kodin që e kemi poshtë, ekzekuto, filloj ekzekutimin e saj vetëm kur elementet e HTML-it t'janë renderu në plotni, otherwise, mos ekzekuto diçka se nështa momenti ku na dojmë i thonë social icons fade out-it, buva ki social icons akoma nuk është lezu si element, e fade out-i veç ndodhë ekzekutimi në gjendin që jemi tashkëtu, andaj për me vrapirat që të gjithën në një ashtu garantor që siguron elementet veç janë në gjendin e gatshme, është me përdorë ata që quhet document ready, edhe në jQuery kemi disa forma që mundem me e bo document ready. Let's see that, document ready, më shtarë që kemi, oba. There we are. Ok, where are we, where are we? Nuk është që kemë do këtë. Nope, nuk është document, joking, ok. Ajde, do shtë me tërgo dokumentacionën, është dhja kemi shtë document ready, jQuery. Maybe not. Ok, forma që jo na, nështë e gjojnë me sa një dokument, është me i thonë, ah, të getting started do këtë kemi. Let's see, këtë me i tërgu disa frej varianteve që i kemi. jQuery getting started. Kemi në i dokumentacion. Yes, në jopë jQuery you are. Linux Center, go back. Learn. Ok. Document ready. Here we are. Që kjo është ajë document ready state që përflasëm, do thonë të i referencu objektit global që e kemi, thamë browseri na kryon automatikisht këtë objekt dokumentit, e që bëhet fjallë për dokumentit që është lezu në viewport, nërka që window objekti ke higher level, një nivel më nalt, që i referencuat komplet dritarës të browserit, e atë kemi mundësi me marë dhe adres barën, për shumë këtë farë vlerën që është ashtë në momentin e caktum në URL, gjona tjera në që ndikon rrët faqës. Document ready ka këtë formën e gjonë, që është formën më e gjatë, e dokumentit, dhe me thonë, duke fillu me objektin e
jQuery, que do luar shenjat simboli, thamë është njëjtë si me shkruar J me gjithë vogël dhe query me të mëdha pastaj me K. Pick ready dhe function. Kryesisht neve i vrapiratim në jQuery specifikisht, i vrapiratim elementet në një gjatë tillë, që është ky document ready funksioni, e brenda saj jemi sigurt që çdo gjë që kam ekzekutuar veç ma ekzistojnë HTML elementet të renderuar në plotni, edhe garantojmë që atë kohën, timingu mos me ndodhë kjo për para se me ardhë momenti i duhur i saj. Format tjetër i saj, ma i shkurt, pa këtë redin, është me i thonë që saj farë function, që ve kara komplet kjo pjesa, diri këtu, dhe drejti në function përshkojnë. Either one is fine, që dyjat janë ok. Dhe alternativa tjetër që përshqipni, window on load, kur është kompletu, që është ma klasik JavaScript ashtu format. Do të thënë, një anë për këtyn alternative mund shlirë me përdor për me evre pirat kodin këton. Unë e këmë përdor shorthandin, që është me thënë function, shtu, edhe gjithën këtë tjetër këtu, pa e fusim brenda këtyn e dy bloqeve, në mënyrë që tash e kemi rahat, që e dim që nuk ne ekzekutohet asë një pjesë e kodit para se me ndodh jetë. Do të thënë, document ready, përbaj copy këtë këtu që talon për referencë, nëse doni me shkretu me pa dhe njërë për rikujtim të shpia.